Njeriu që firmosi draft akuzat ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit edhe tjerve, krye prokurori special i Hagës, amerikane Jack Smith, ka zgjedhur bashkëpunëtor dy nga të cilët spikatin për angazhimet që patën për të hetuar krimet e ndodhura në Jugosllavi. Zëvendës i tij është Kwai Hong Ip, që në vitë 2005-2009 punoj në prokurorinë e Bosnjës ku u mor me zbardhën e krimeve në masakrën e Srebrenicës. Tjetri është Alan Tiger, prokurori lart i cili hetoi lider të luftës së viteve 90 përfshirë generalin kroat Ante Gotovina dhe atë serb Ratko Mladić. Duke analizuar ekipin e Smith, avokati kosovar Taulant Hodaj thot se ekipet mbrojtëse të të akuzuarve potencial nga specialja duhet të përkatitën fort. Normal që edhe ekipat mbrojtëse duhet të janë njerëz profesionistë të fushës drejtë ndërkombëtare penale me përvojë posaçërisht në rastet pranë në Tribunal Ndërkombëtar për Jugosllavi. Mirë, po ashtu edhe duhet të kenë edhe përvojë të praktikës gjyqësore në Kosovë dhe ligjit të aplikueshëm në Kosovë se është beneficion për ekipin mbrojtës për secilin ndaj. Sipas tij, me që avokatët vendor kanë mungesë të përvojës në kësi raste, të akuzuarit e mundshëm kanë nevojë të angazhojnë ekspert ndërkombëtar. Avokati individual do ta kenë pak më vështirë, por besoj duhet të jetë ekipe mbrojtëse në mënyrë që të ketë një mbrojtje profesionale adekuate dhe të ballafaçohet me zyrën e prokurorit të specializuar. Aktet akuzuese të ngritura nga prokuroria speciale prandomave të veçanta janë duke u shqyrtuar për konfirmim ose jo nga gjykatës të procedurës paraprake. Këtë javë institucioni që u bë me ligjet të Kosovës, por i financuar nga BE-ja dhe me Selina Hag, publikoi pamje të sallave ku do të zhvillohen proceset, ndërsa që u bë e ditur se kanë përfunduar edhe procedurat e krimit të qendrës së paraburgimit në qytetin holandez.